Pa hec ma ne na vje ky, na bo këtu në si shkath. Mos ta kruj bythën shumë se për zotin. Ai të majti me buk, pa i s'mori audienca nga mu se di, i, ku ishte me mu i vinte live 2000 veta. Tash i përmeni emrin tim i vajte live ka 4000 veta. Ai s'merrte lek. Ai vend të më jepte një lek, mu më thoshte mu, më mblidhi lekët dhe m'i gjuj mu. Se s'ka marrë asnjë lek nga TikToku unë. Mbajti me bukë. Ça mbajti me bukë? Ky më thoshte mblidhi lek TikTok, thoshte dhe m'i gjuj mu. Mbajti ky me bukë. Pra pjesën time po haja nga lekt. Ça lidhje ka? S'ma bëri TikToku me lek. S'më tregoi se si bësh TikTok, TikToku me lek duke di se si i kisha gjërat unë. Po ja bënte mblidhi ti dhe m'i gjuj mu thoshte. Po le, mos t'i kap unë t'ja nxjerr dhe unë gjërat dhe ta shofi pastaj. Po hec ma ne.